Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mirë se erdhët në emisionin shkronjave të Kur'anit. Lutë Zotin Gjellëshanuhu që të vazhdojmë tutjet në ebë vullnet dhe dëshirë e kurajo që ne së bashku të përfundojmë mësimin e shkronjave të Kur'anit dhe pas mësimit gjithsesi të tyre do të kemë mundësi të lexojmë Kur'anin me ndihmën e Zotit më nëshëm. Sot do të vazhdojmë me mësimin e rejë mësimore e cila quhet Hemzeja. Hemzeja është një shenjë e cila vendoset mbi shkronjë, saksisht mbi elif, vav edhe ja. Kjo shenjë neve në ndihmon që të shqiptojmë drejt rastet kur ajo ndodhet mbi shkronjat përkatëse të cilat e bartin atë. Pra, Hemzeja është një tingull i cili shqiptohet përmes fytit, paksa i shtrënguar, dërso kur është me sukun, ajo është një gjysëm ton, gjysëm tingull. Dhe në kësi forme, pra nesë bashku, me shembuj dhe e ilustruar, dhe ta marim edhe ta lezojmë së bashku dhe ta kuptojmë drejt. Pra, Hemzeja shkruhet ndo një herë, mbi vav, elif, ose dhe ja, pra pa pika, mbi këto vje, saksisht të tri shkruhet e bartin Hemzen, dhe detyra e tyre është që të ndëgjojnë çfarë zanore ka Hemze. Atë zanore që ka Hemze, ashtu edhe lexohet. Vazhdojmë me shembuj të ilustrojmë, pastaj do ta kuptojmë edhe më lehtë, pra dhe më mirë se si shqiptohet Hemze. Në shembuj të ilustruar, pra ku po i keni në ekran tuaj, thot shembulli i parë ka ardhur Hemzeja mbi elif dhe me vete ka edhe fethan. Në atë rast ajo lexohet e. Pra Hemzeja kur ka fethan mbi vete lexohet e gjithherë e shkurt. Pra Hemzeja kur duhet nën elif dhe ka kesrën lexohet i. Po e vreni një i shkurt. Ose kur ndodhet mbi ja ose mbi vav në shembullin e ilustruar para jush lexohet u. U. Në të dy raste lexohet u. Po ashtu e kemi edhe kur ka ardhur vetëm me dame u edhe mbi elif u. Pra, çdo herë e lexojmë shkurt këtë tingull. Vazhdojmë tutje. Fillojmë me rreshtin e parë duke lexuar. Fali. E. I. U. Po në këta tri shembuj të ilustruar, Hemzeja ka ardhur me elif dhe është vendosur në fillim pra mbi elif duke pasur me vete fethan, pastaj nën elif duke pasur me vete kesren dhe mbi elif po ashtu duke pasur pra damen u. E, i, u. Vazhdojmë katërtën me radhë. Është mbi vav, po ashtu e lexojmë u, shkurt. Vazhdojmë me radhë, këtu ka ardhur Hemzeja mbi shkronjën ja, dhe e lexojmë un, nga se ka të vinin un, mbi vetën e saj, un. Vazhdojmë tutje, in, ka ardhur elifi me Hemze dhe me kesre, dhe nuni ka ardhur me sukun, in. Tutje. Ente. Vazhdojmë shembullin tjetër. Ib de. Këtu kem shembullin ku Hemzeja vjen me sukun në fund të fjales dhe e kem një gjysëm tingulli. Ib de. Ib de. Ky është shembulli ose mënyra e sakt e shqiptimit
Hemzës, kur ajo ndodhet me sukun. Vazhdojmë shembullin tutje. Ri etun. Ri etun. Tu ka ardhur hemzëja. Bia pa pika. Dhe është me fetha. Ri etun. Vazhdojmë tutje. Jau me idhin. Shukoni ku ka ardhur pa në mes të fjallës. Hemzëja, bia pa pika. Dhe është me kesre. Pra gjitho herë që kurse po e vrejna, varsisht prej zanores që e merë, ashtu dhe ledzohet hemzeja ose eventualisht të mbinit. Vazhdojmë shembullin tutje. Fi e tun. Fi e tun. Hemzeja ka ardhur në mes të fjales me fetha. Dhe e fundit, te fi e tu ka ardhur hemzeja bishkronjen ja dhe ndërsa me vete ka pra fethan te fi e shumë bukur të vazhdojmë me reshtat vijues i dhe kara te tu ka ardhur hemzeja në mes të fjales me sukun. Ja ummi ra'aytu dhi'ba. Të kem dy fjalë të cilat i lidhin me njëra tjetrën dhe kem hemzën e cila ka sukunin. Vazhdojmë shembullin vijues. Fa'at fa'idatun. E fundit në këtë resht mu'addibun. Kalojmë tek shembuj tjerë. Fa bi ayyi ala'i. Tutje. يَقْرَؤُونَ الْقُرْآنَ. Këtu kemë dy fjalë të cila lidhen me njëra tjetërën, nga nuni kalojmë tek lami i cili është me sukun dhe i lidhim këtu dy fjalë pra. Vazhdojmë shembullin vijues. Wa ubri'u. Tutje, lu'un, le'in. Vazhdojmë. Tash do të marim shkronjen kef. Si mi radhës është shkronja kef. Ne, me herët, kem suar kafin. Shkronja kaf, pra ishte një shkronja e cila shqiptohen nga mesi i fytin, nërsa shkronja tash e radhës është shkronja kefun, kefi është i lehtë sikurse këja në gjuhën tonë shqipe. Për këtë rast, pra natyra shqiptimit e saj nuk ndryshon edhe mjafton ta shqiptojmë drejt ashtu sikurse shkronjen ke që ne e kemi në gjuhën amtare. Shikoni shembujt të cilat i kem para vetës format e saj se si shkruhet. Kur është vetëm, ka këtë formë, por ato në mes po e vreni se ka hemzen. Këtu hemzja nuk ka rol, ajo është pjesë e kefit, të më thonë, ajo si total logaritë shkronje ke. Pasaj në fillim, është këtu ku lidhet me shkronjet që vinë pasaj, po ashtu shkronja kef është shkronja e cila mund të lidhet nga të dy anët e saj dhe në fund është kjo formë e cila ka pjesën para këtu që i shërben për më lidh me shkronjat që vinë pra para saj. Fillojmë ta lexojmë së bashku shkronjen ke. Besoj që gjithë jeni gati. Ke
ku e vrejtëm, shkronja kef është e lehtë, e butë dhe lehtë edhe për të shqiptuar ke, ki, ku. Tutje. Kë, tu ka ardhë shkronja kef me zanore në gjatë a dhe e shqiptojmë pra kë. Vazhdojmë. Kem, tu ka ardhë shkronja kef pra e fillimit me fetha dhe ka ardhur pasaj mimi me sukun dhe e lidhim kem i lejke i lejke ka ardhur në fund por me fundit pra shkunë skep dhe e shqiptojmë i lejke vazhdojmë lem jekun Kufuen. Vazhdojmë tutje. Elem tera kejfe. Pra kjo pjesë është edhe surës El Fil, pra elem tera kejfe. Sigurisht tash me bashkangjitjen, ose me mësimin e shkronjave të reja, do të formulohen fjalë, po edhe gjithsesi do të kemi edhe shumë ajete të Kuranit, cilat janë për brenda librit dhe së bashku ne do t'i lexojmë. Vazhdojmë me shembujt vijues tek shkronja kef. Min kutubil mektebi. Këtu pra, po i lidhim dy fjalët me njëra tjetërën, për shkronjës ba, po kalojmë të shkronja lam, e cila është me më sukun. Min kutubil mektebi. Tebi, tutje, te berak te, jek fileke, kemaluke, mubarakun. Vazhdojmë me shembullin tjetër. Kunu qiradeten el kautheru meliki jeumiddini. Tu pra dy fjalë, po i lidhim, nga shkronja mim, po kalojmë të shkronja dal, e cila është me të shtit, nërsa alifi edhe lami, ato po shkruen dhe nuk lexohen, për shkak se shkrihen. Vazhdojmë tutje. Fewejlun. Vazhdojmë edhe me disa shembuj. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ Pra ajeti i parë surës El Maun, pra ajeti i Kur'anit, tash po e vreni se tash kemë filluar edhe t'i lexojmë edhe ajetet e Kur'anit, falë Zotit madhë, kjo është bukuria e mësimit të shkronjave të Kur'anit. Vazhdojmë shembullin vijues fi kitabin meknunin. Qum fa anzir. Kalojmë rreshtin tjetër. وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا رَبُّكَ
يرزق لك kalojmë tek shembujt e fundit në këtë njësim si more, po ashtu edhe për ditën e sodit, wadh kuru idh entum qalilan fakatharakum. Kjo ishte njësia e fundit mësimore për këtë ditë.